E mos i të duk sot. Valla, për e japin si e rikë, dorsak vetë mi. Ujti ishe shumë i mirë. Valla, kohë bukur, gjynë nëf, mes me përvu. E përvova sot, me nënë më shkurt, ta maj men. Ujti ishte, valla, për mu është i pranushëm. Ta shi ka të sajtje, ka në matë, e këtë të tofët. Do të vazhdosh, në dyrë dhe vazhdim? Ta shi unë, për tjekëshurë, për dyrë të më gaj mu. E ke pasion? E kam pasionin të valaj, valaj, valaj. E përvova këtu, e futa kamët në ujë këtu. Ina, e të që ujtje beja? Fantastik farë. Thank you.